Krimet në familje trondisin opinionin. Burri me rjetën gruas në Durrës. Në Rëshen, policia kërkon vrasësin e ish bashkëshortes dhe kunatit të tij. Kërkimin e presidentit Hashim Thaçi, kreu i shtetit shkeli kushtetutën me një marrëveshje sekrete me KFOR-in. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Krimi në familje goditi sërish sot, këtë radhë në mes të qytetit të Durrësit. Një 63 vjeçar qelloi për vdekje me një lev bashkëshorten e tij brenda dyqanit që kishin në pronësi. Policia bëri të ditur se ngjarja e rëndë ndodhi pas një debati mes bashkëshortëve, ndërkohë autori i dyshuar u arrestua vetëm pak momente pas vrasjes. Pa kaluar 24 orë nga ngjarja e rëndë në Rëshen, një tjetër krim në familje e tronditi vendin këtë të mërkur. Rushdit Tosuni, 63 vjeç, vrau në mënyrë makabre bashkëshorten e tij, Hajdie Tosuni, 59 vjeç, në dyqanin e tyre në qendër të qytetit të Durrësit. Krimi ndodhi rreth orës 11:30 minuta të paradites. Dëshmitarët i thanë policisë se bashkëshortët debatuan mes tyre e më pas burri e qelloi gruan me një lev hekuri derisa ajo ndroi jetë. Pasi kreu krimin, 63 vjeçari Rushdit Tosuni uli qepenin e dyqanit dhe priti derisa policia të mbrinte në vendin e ngjarjes. Ai nuk bëri asnjë rezistencë gjatë arrestimit nga uniformat blu. Dy bashkëshortët, prindër të 3 vajzave, njiheshin si familje e qetë dhe pa probleme. Më të mirë më nuk i banana. Kanë 3 vajza e di, kështu e di. Si na u bëm ishin ata gjithë. Mos jem të rezistot fare. Burime nga grupi hetimor bën me dije se vrasja erdhi pas një debati të fortë mes bashkëshortëve për shitjen e dyqanit. Megjithatë priten edhe dëshmitë e tjera për të zbuluar plotësisht motivet e krimit të rëndë. Ndërkohë, 10 forca speciale të Reneas dhe të ndërhyrjes së shpejtë janë në kërkim të Fatmir Kolecajt, autorit të dyshuar të vrasjes së ish gruas dhe kunatit të tij dje në Rëshen. Kontrollet po bëhen edhe me dron, ndërkohë që policia ofron 500.000 lekë për atë që jep të dhëna mbi vendin ku fshihet vrasësi. Ky është Fatmir Kolecaj, autori dyshuar i vrasjes së 2 fish të një dite më parë në Rëshen. Policia publikoi foton e autorit dhe vendosi 500.000 lekë shpërblim për çdo që jep informacion për vendodhjen e tij. Ndërkohë, prej mbrëmjes së djeshme, kontrolle të shumta po zhvillohen nga forcat Renea dhe ato të ndërhyrjes së shpejtë në të gjitha zonat dhe vendet e dyshuara se mund fshihet Kolecaj. Agjentët po përdorin edhe dronin, ndërkohë që janë ngritur postbllokje në akset kryesore të Mirditës, Kurbinit dhe Lezhës. Krimi i tronditës ndodhi rreth orës 20:40 të së martës në kodër Rëshen, ku Vledison dhe Esmeralda Filopati, vëlla e motër, u ekzekutuan me breshëri automatiku në oborin e banesës së tyre. Esmeralda punonte shitse tek një market të qytetit në Rëshenit, ndërsa mbrëmi vëllai kishte shkuar ta merrte nga puna. Por ndërsa ata po futeshin në oborin e shtëpisë, u qelluan për vdekje nga ish bashkëshorti i Esmeraldës, Fatmir Kolecaj. Mësohet se 47 vjeçari nuk ka debatuar me ish gruan dhe kunatin, por i ka pritur në errësirë në cep të shtëpisë dhe sapo i ka parë, ka hapur zjarr ndaj tyre duke i lënë të vdekur. Fatmir Kolecaj dhe Esmeralda Filopati ishin divorcuar prej 3 vitesh. Ata kishin edhe 3 fëmijë, për të cilët debatonin shpesh mbi kujdestarin. Shkaki i ndarjes ishte bërë dhuna e herpasershme që 47 vjeçari ushtronte ndaj bashkëshortes së tij. Në vitin 2017, Esmeralda kishte shpëtuar nga komshit, pasi Kolecaj i kishte kërcënuar me armë se do e vriste. Në lidhje me këtë ngjarje, Kolecaj u dënua me 1 vit e 3 muaj burg. Për herë të parë në Itali konfirmohen 4 rastet e para të prekjes së fëmijëve nga koronavirusi. Numri i viktimave ka arritur në 12, ndërkohë që rasti i parë është shënuar edhe në Greqi, në Selanik. Edhe analizat e fundit për rastet e dyshuara me koronavirus në Shqipëri rezultuan negative. Drejtues të Ministrisë së Shëndetësisë pohuan sot se të gjithë personat që nënshtruan kontrollit mjekësor kishin udhëtuar në vendet e prekura. 13 pacientë dyshuar me koronavirus, pas analizave të kryera pranë Institutit të Shëndetit Publik, kanë rezultuar negativ.
Autoritetet shëndetësore pohojnë se këta të dyshuar kishin histori udhëtimi me vendet e prekura nga virusi COVID-19, përfshirë këtu edhe Italinë fqinja. Deri në mbrëmjen e dieshme janë testuar 13 raste të dyshuar që kanë pasur shenja të infeksionit të sipërm respirator dhe histori udhëtimi me vendet ku ne kemi shpërthime komunitare, duke përfshirë edhe Italinë. Rastet që të gjitha kanë rezultuar negativ nga testimi që është bërë në laborator në virologjisë të Institutit të Shëndetit Publik. Ndërsa vdekja e një 45 vjeçari nga skrapari dje në mbrëmje në sanatorium nuk kishte lidhje me koronavirusin. Pacienti ka humbur jetën si rezultat i një insuficiencë respiratore nga një bronkopneumoni ose më saktë një pneumoni bilaterale, që është konstatuar nga analizat që ka qenë i prekur edhe nga virusi i gripit stinor. Por edhe pse në Shqipëri nuk ka asnjë rast me koronavirus, në farmaci kërkesat për maska janë ende të mëdha. Por çmimet e rritura, sipas drejtuesve të urdhrit të farmacistit, vijnë nga depot farmaceutike. Faturat e këtyre maskave që kanë shoqëruar lëvizjen e tyre nga importues shpërndarësit drejt subjekteve farmaceutike, realisht kanë qenë me çmime të tjera, me çmime të rritura. Nuk jemi në një situatë të tillë që farmacistët kanë abuzuar. Ditët e fundit është vërejtur vërtet një rritje e çmimit të tregtimit të maskave, por kjo e diktuar nga rritja e çmimit që vinte si pasojë e furnizuesve. Ndërkohë, Prokuroria e Tiranës vjen mbledhjen e provave për abuzimet me çmimet e maskave dhe dezinfektantëve. Në vizitën e tij të parë në Moskë, kryeministri Edi Rama i kërkoi ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov njohjen e Kosovës si shteti i pavarur, ndërsa shefi i diplomacisë ruse theksoi se Prishtina dhe Beogradi duhet arrijnë një marrëveshje përfundimtare bazuar në rezolutën e Kombeve të Bashkuara. Kryeministri Edi Rama zhvilloi një vizitë zyrtare në Moskë, ku takua me ministrin e jashtëm Sergej Lavrov. Gjatë konferencës për shtyp, Rama tha se Serbia duhet të njohë sa më shpejt Kosovën. Mendoj që është në të mirë të gjithkujt, edhe të Serbisë që të njohë Kosovën siç është. Ne kemi mbështetur dialogun, pajtimin, gjetjen e mirëkuptimit për të arritur realizimin e kësaj njohje, por jo duke e nisur me parimin e gabuar se kjo njohje nuk ka ndodhur asnjëherë. I spjegova ministrit se na duhet të rinisim procesin dhe të kuptojmë. Mendoj se palët e fajsojnë shumë njëra tjetrën. Vullneti i njerëzve nuk mund bëhet me standarde dyfishta për të njohur apo mos njohur atë çka vullneti i njerëzve sjell në jetë. Popullata shqiptare në Kosovë ka jetuar në sundimin e një shteti që nuk i kishte zgjedhur. Nga ana tjetër, kryediplomati rus theksoi se Beogradi dhe Prishtina duhet të arrijnë një marrëveshje, por bazuar në rezolutën e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Kemi për qëllim të nxisim dialogun që do të ndihmojë Beogradin dhe Prishtinën për arritjen e një marrëveshje e bazuar në rezolutën 1244 të OKB-s. Ne do donim që çështja e Kosovës të zgjidhet dhe duhet të zgjidhet në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Ka një sër marrëveshjesh të arritura mes Prishtinës dhe Beogradit. Marrëveshja për asociacionin e komunave serbe është arritur së paku 6 vite më parë. Gjatë konferencës për shtyp, nuk munguan as batutat mes dy homologëve. Rama u tha gazetarëve se gabimi i fundit që do të bënte do të ishte të fliste përpara Lavrovit. Në lidhje me marrëdhëniet mes dy vendeve, kryediplomati rus theksoi se Shqipëria është e detyruar të ketë alat perëndimor, çka e pengon bashkëpunimin me Moskën. Do të zhvillojmë marrëdhëniet intensivisht, por është pala shqiptare që duhet t'i përgjigjet këtyre pyetjeve. Ne i njohim qëllimet e Shqipërisë për në Bashkimin Evropian, është realitet politik. Ka shumë shembuj. Shqipëria është një nga këto shembuj dhe detyrimet e ndalojnë në marrëdhënie me ne në fusha të ndryshme. Rama ju përgjigj se do ta shënojë në CV-n e tij, që ka korrigjuar një herë Lavrovin. Nuk janë detyrime, është zgjedhje. Nuk jemi në një linjë me aleatët sepse jemi të detyruar, por sepse zgjedhim ta bëjmë dhe jemi krenar. Nuk mendoj se Rusia është armik për askënd. Kemi shumë gjëra pa pretenduar të ndryshojmë themelet. Ne jemi të qartë për këtë. Rusia është e qartë për këtë. Dhe e fundit kemi raste të takohemi sërish dhe të lexojmë enciklopedinë e punëve të jashtme të Rusisë. Në takimin dypalësh u fol dhe për sfidat e OSBE-s dhe për konfliktin në Ukrainë. Presidenti Ilir Meta përsëriti thirrjen e tij drejtuar qytetarëve për pjesëmarrje në tubimin e 2 marsit. Kreu i shtetit kërkoi bashkim në bulevard për të mbrojtur sipas tij kushtetutën. Edhe lideri i opozitës Basha ka vendosur të mbështesë aksionin e kreut të shtetit.
Presidenti i Republikës Ilir Meta ka vijuar apelin për protestën e 2 marsit, një tubim i cili ka sloganin për Republikën, për Kushtetutën. Për këtë arsye, kreu i shtetit ka publikuar në rrjetet sociale ceremoninë e 24 korrikut të vitit 2017, kur ai ka kryer betimin si presidenti i Republikës. Betohem. Nga ana tjetër, opozita ka hedhur disa hapa në mbështetje të tubimit presidencial, ku bie në sy kujdesi për të theksuar vetëm mbështetjen ndaj kauzës së paraqitur nga Ilir Meta. Në një mesazh drejtuar strukturave, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vënë në dukje se mbështet tubimin e thirrur nga kreu i shtetit. Për sa i përket kujdo që ju pyet, sigurisht që të gjithë duhet të jemi atje në mbështetje të presidentit, në mbrojtje të Kushtetutës. Organizim me autobus apo makina për arsye financiare nuk do të ketë, thuhet në mesazhin që është shpërndar degëve të Partisë Demokratike. Edhe aleatët e PD-s kanë bërë postime në rrjetet sociale në mbështetje të protestës së presidentit Ilir Meta. Ajo që bie në sy gjatë këtyre ditëve është se qoftë Partia Demokratike, qoftë aleatët e saj, kanë qenë të kujdesshëm në reagimet ndaj protestës së 2 marsit, dhe vetmja parti që flet çdo ditë për këtë tubim është Lëvizja Socialiste për Integrim. Operacioni Forca e Ligjit ka vënë në shënjestër sot kreun e grupit të Avdylajve në Shijak. Astrid Avdylit ishte kërkuar të justifikojë pasurinë brenda 48 orëve. Operacioni Forca e Ligjit ka zbarkuar sërish në Shijak, ku ka dorëzuar formularët për deklarimin e pasurive 2 personave të njohur në botën e krimit. Bëhet fjalë për Astrid Balliun, i njohur edhe me mbiemrin Avdyli, i dënuar nga gjykata e Durrësit për vrasje, si edhe për Astrid Keqin, i dënuar nga gjykata e Pisas në Itali për trafik droge. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen Spakut për veprime të mëtejshme. Keqi u arrestua në vitin 2018 bashkë me shkëlqim Sufjen. Mëtej në 2019 për shkak se dënimin e kishte nga gjykata e Pisas, Shqipëria vendosi ekstradimin e tij drejt Italisë. Kurse Astrid Avdylaj është kreu i bandës kriminale të Avdylajve në Shijak, e u arrestua gjatë operacionit të koduar policor Volvo 4, bashkë me disa antar të tjerë të grupit të tij. Avdyli është pjesë e përgjimeve të publikuara nga Bild, pjesë e dosjes 339 fraksion 1, ku dilte se Avdyli komunikonte me ish kryebashkiakun e Durrësit, Vanjush Dakon. Ndërkohë sot në kuadër të operacionit Forca e Ligjit, gjykata e posaçme antikorrupsion i ka sekuestruar makinën e blinduar Durim Bamit. OFL më datë 8 shkurt, me vendim të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, sekuestroi në kushtet e emergjencës makinën e Bamit. Më herët SPAK i dërgoi kërkesën gjykatës kundër korrupsionit për sekuestrimin e mjetit Audi, kërkesë e cila është miratuar sot. Durim Bami njihet si i forti i Niklës, emër që trazoi gjatë edhe politikën shqiptare. Më 3 mars të 2015-s Bami u arrestua nga policia pas akuzave të ish deputetit Tom Doshi, i cili pretendoi se ish kryetari i kuvendit Ilir Meta kishte porositur një atentat për ta ekzekutuar atë përmes Bamit. Sipas Doshit, vrasja e tij ishte porositur kundrejt pagesës 500.000 euro. Në atë kohë, çështja u hetua nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, por organi i akuzës ngriti akuzë kallëzim të rrem. Më 4 korrik të 2018-s, ai u lirua nga gjykata pasi kjo e fundit e dënoi me 1 vit burg, por që dënimin ta kryente në shërbim prove. Po sot, OFL sekuestroi 6 automjete luksoze në Vlorë. Një person u plagos me thikë paraditën e kësaj të mërkure në qytetin e Vlorës pas një konflikti të ndodhur brenda një lokali. 2 të moshuar debatuan në fillim me fjalë, më pas edhe me thika. Një 65 vjeçar qelloi disa herë 77 vjeçarin Muço Mala, i cili ndodhet në spital fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën. Shkaki i plagosjes dyshohet të ketë qenë konfliktet e herpashershme mes 2 të moshuarve për çështje pronash. Policia mori dëshmitë e disa personave të tjerë për ngjarjen dhe ndërkohë shpalli në kërkim autorin e dyshuar të krimit. Pas testimit përpara makinës të vërtetës, 8 kandidatët për kreun e Byros Kombëtare të Hetimit do të nënshtrohen intervistimit pranë ambienteve të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Këtë të mërkur u intervistuan Aida Veizaj, Ardian Qipa, Artur Beu dhe Ervin Hodaj. Ndërkohë nesër do të vijojnë Gentian Shehaj, Lindita Nushi, Idejet Feske dhe Ylli Pjetërnika. Intervistimi u zhvillua nga 3 antarët e komisionit, Arben Kraja, Nedna Kuçi dhe Behar Dibra. Pyetjet u fokusuan tek njohurit për ndryshimet kushtetuese, ligjet e reformës, vizioni për drejtimin e BKH-s si dhe menaxhimi i çështjeve të mbartura. Më herët kandidatët për BKH-n kanë kaluar testimet me shkrim, ato fizike, si dhe testet e makinës së të vërtetës.
Ngritja e BKH-s është monitoruar vazhdimisht edhe nga ambasada amerikane këtu në Tiranë. Një nga naftëtarët grevist në Ballsh u dërgua sot me urgjencë në spital pasi gjendja e tij ishte shumë e rëndë. Në ditën e 10 të grevës së urisë, protestuesit e tjerë thanë se nuk do të rriqen deri në shlyerjen e plotë të rrogave të prapambetura. Në ditën e 10 të grevës së urisë, njëri prej grevistëve të Ballshit është transportuar në gjendje të rëndë shëndetësore drejt spitalit. Situata paraqitet e vështirë edhe për grevistët e tjerë të cilët refuzojnë në mënyrë kategorike marrjen e ndihmës mjekësore. Erdhëm si çdo ditë, refuzojnë të marrin ndihmë mjekësore, gjendja normalisht nuk është e mirë, është shumë e rënduar. Paraqisin shenja të thella të dehidratimit, hipotension, rrajë shumë të larta të zemrës, ka nevojë për ndihmë mjekësore. Naftëtarët shprehen të indinjuar me kompaninë private dhe autoritetet, ndërsa paralajmëruan se do t'u drejtohen për ndihmë ambasadave. Ti drejtojmë ambasadave, le të reagojnë. Edhe ne u japim në zgjidhjen e fundit. Nëse deri dje unë kam kërkuar 3 pagat në emër gjithë punonjësve, sot do të kërkoj diçka tjetër. Do të ikim marrim rrugët e Kurbeti se e shikojmë që këtu s'ka zgjidhje. Të gjitha palët këtu heshtin. Edhe pse në llogaritë e tyre ka kaluar një pag nga 3 të premtuara, ata kanë refuzuar të tërhiqen duke bërë të qartë se nuk do të tërhiqen nga kërkesat e tyre. 4 nxënës të shkollës 9 vjeçare në fshatin Godvi në Bulqiz u transportuan këtë të mërkur me urgjencë në spital pasi shfaqën probleme helmimi. Ngjarja ndodhi rreth orës 10 pasi nxënësit përfunduan pushimin e gjatë dhe po përgatiteshin për të rifilluar mësimin. Gjatë momentit që hyn në klasë, ata patën të vjella dhe marrje mendsh. Njëri prej tyre u dërgua me urgjencë në spital këtu në Tiranë për të marrë mjekim më të specializuar. Shkak për helmimin duket se është bërë një defekt teknik në kaldajen me pelet. Ky është rasti i dytë që nxënësit helmohen për shkak të problemeve në sistemin e kaldajes. Në nëntor të vitit 2017 në Bulqiz, në shkollën e mesme të Shupenzës, u helmuan 60 nxënës. Drejtuesit e linjave të autobusëve ndërqytetas paralajmërojnë grevë. Shoqata e transportit thotë se mjetet e palicensuara i kanë dëmtuar rënd. Një tjetër kërkesë e tyre është edhe ndërtimi i terminaleve. Shoqata Kombëtare e Transportit ndërqytetas ka paralajmëruar protest nëse Ministria e Infrastrukturës nuk merr masa për vendosjen e licencave dhe eliminimin e transportit paligjshëm. Është boka ngretë për qytetet e mëdha transporti paligjshëm. Fieri është nami i zi, nuk numërohet se çfarë hyn e dalin atje në Fier, edhe operatori kryesor i linjës Tiranë-Fier Tiranë rrin edhe s'kan çfarë bëjnë fare. Policia atje duket se kemi dalë në konkluzionin policia po mbron paligjshmin. Deri këtu kemi arritë të mendojmë. Shkodër pa e njëjta gjë. Në Tiranë herë nuk diskutohet në Durrës, katastrofë. Po e presim Ministrinë dhe Bashkinë na zgjidhin problemet. Kategorike duam rishikimin e rritë të linjave. Po vim viti 2022 i licencimit. Një tjetër problem që shoqata ngre është mungesa e terminaleve në disa qytete të vendit. I bëjnë thirrje gjithë kryetarët e bashkive të mëdha, siç është Vlora, Gjirokastra e shumë tjera, që s'kan asnjë terminal për nisjen e autobusëve. Është tupë faljezes. Qytetet lloja më shkesh terminal me nisë autobusët edhe s'dit autobusët ku ndisen. Krerët e shoqatës theksuan se situata është problematike dhe se deri tani institucionet kanë heshtur. Një zjarr i përmasave të mëdha u regjistrua mbrëmjen e së martës në fshatin Risili në Vlorë. Nga flakët u dëgjën rreth 5 hektarë me kullotë dhe ullinj, ndërsa në vendin e ngjarjes mbërritën forcat zjarrfikse të cilat në pak orë mundën që të frenojnë përhapjen e mëtejshme të flakëve. Gjatë punës për shuarjen e tyre, forcat zjarrfikse hasën vështirësi të shumta për shkak të terrenit të vështirë si dhe erës së fortë. Zjarri dyshohet të ketë qenë i qëllimshëm, ndërkohë policia ka nisur hetimet në lidhje me ngjarjen dhe zbulimin e autorit. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut akuzon qeverinë se po synon të tjetërsojë pronat në Bregdet. Sipas Vangjel Dules, Edi Rama po përpiqet të përmbushë objektivin e tij për t'u dhënë pasuritë e jugut oligarkëve. Nëpërmjet këtij ligji, Rama i hap rrugën për mbushjes së objektivit të tij strategjik për tjetërsimin e statusit pronësor, kryesisht në Bregdet, por edhe në të gjithë vendin, duke u privuar pronën pronarëve të ligjshëm dhe duke e vënë atë në shërbim të interesave të oligarkëve,
klient të pushtetit të tij personal. Kjo nismë ligjore, në korelacion me ligjin për investitorët strategjik, me ligjin për korporatën e investimeve dhe vendimin e Këshillit të Ministrave për shpronësime, përbën gurin e varit për pronën dhe pronësin e ligjshme në Republikën e Shqipërisë. Shohim zhvillimet në rajon. Albin Kurti kërkon që presidenti Hashim Thaçi të përballet me drejtësinë pasi sipas tij ka shkelur rënd kushtetutën. Shefi i qeverisë tha në komunikimin me mediat se Thaçi ka bërë një marrëveshje të fshehtë në dëm të vendit me ish-kreun e NATO-s Rasmussen gjatë kohës që ishte kryeministër. Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, ka akuzuar kreun e shtetit se ka shkelur kushtetutën në kohën kur ka qenë në krye të ekzekutivit 7 vjet më parë dhe duhet të përballet me drejtësinë. Në një konferencë të jashtëzakonshme për shtyp, Kurti ka sqaruar se bëhet fjalë për një marrëveshje sekrete mes Hashim Thaçit, atë kohë kryeministër, dhe sekretarit të përgjithshëm të atëhershëm të NATO-s, Anders Rasmussen. Fshehja e një marrëveshje të tillë të datës 19 prill 2013, kur ne kemi menduar se ka vetëm një marrëveshje, na dolën se pas kanë qenë 2, konsiderojmë që është shkelje flagrante me të cilën do duhej që të merren organet e drejtësisë. Me këtë rast, unë dua të theksoj qëndrimin ton për partneritet dhe aleancë të pashkëputshme me NATO-n. Kryeministri Kurti ka shtuar se kërkon që të përfaqësohet në të njëjtën linjë me Thaçin në politikën e jashtme, ndërsa sa i takon kërkesës për shkarkimin e kreut të shtetit, ka deklaruar se masa do të merren pasi të bëhen sqarimet e nevojshme. Ky opinion ligjor, siç mund ta keni parë dhe ju, tashmë është përndar të gjithë deputetëve të Kuvendit të Republikës dhe ne si qeveri e re do të jemi transparent edhe do t'i analizojmë, por edhe publikojmë letrat e marrëveshjet e këtilla. Kurti ka dërguar një shkresë zyrtare presidentit të vendit, kryeprokurorit Aleksandër Lumezi dhe kryetarit së Kuvendit Vjosa Osmani, ku thotë se nuk do të ndërmarrë asnjë hap që do të rrezikonte aleancën me NATO-n. Ende nuk ka ndonjë reagim nga zyra e presidentit Thaçi, i cili gjendet në një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Muzeun Kombëtar janë ekspozuar për herë të parë dokumente të lidhur me veprimtarinë e poetëve dhe artistëve që sfiduan diktaturën komuniste. Ky aktivitet është në kuadër të muajit të kujtesës. Të ftoj të pim padolli o mik, që plag lumturie të shkëlqejnë në sy. Mos mua nko për zemrën që të dhemb, fsheje dhembjen. Të pim o mik, të pim padolli. Për atë që sot i quajmë tradhti, ne që vdekjes i themi motër. Ky është dokumenti origjinal ku poeti pavarë, siç njihet ndryshe Trifon Xhaxhika, ka hedhur shkujdesur fjalët e shpirtit të tij plot shgënim nga sistemi i egër diktatorial. Të tjerë dorëshkrime, libra të personaliteteve të shuar si Mosine Kokalari, Sabia Kasimati e të tjerë si dhe pikturat e Lektasit janë ekspozuar në Muzeun Historik në kuadër të muajit të kujtesës. Historiani Dorian Koçi këtë ekspozit e qua një iniciativë të rëndësishme për të rivlerësuar kontributin e figurave të së shkuarës. Është shumë e rëndësishme që janë krijuar shumë vende të memorjes, të cilët po krijojnë dal nga dal hartën e një Shqipërie që tentonte të harojë, por që viktimat të cilët neve jetojmë sot vazhdojnë të kenë në memorien e tyre dhunën dhe mbi të gjitha mos përfilljen edhe gjatë kësaj periudhe 30 vjeçare. Piktori Lektasi, i cili ka qenë internuar për 15 vite, shprehet se edhe pse është përpjekur të çlirohet nga kujtimet e diktaturës, e ka pasur të pamundur që shenjat mos reflektohen në punimet e tij. Nevojë për të përshkruar një gjendje që ka me këron. Ja, këtu është rada e qumshtit. Grindeshin, bënin hatëra. Shumë herë familja jonë ka pësuar këtë lloj padrejësira që nuk i jepin motër shtime, për i jepin asaj që ishte mrapa edhe e sabotonin. Ekspozita do qëndrojë hapur deri në 29 shkurt.
Dhe tani një lajm i minutës së fundit që i takon çështjes së teatrit kombëtar. Nisur nga interesi për në ndërtuar një godinë bashkëkohore dhe moderne që plotëson të gjitha kushtet teknike për realizimin e shfaqjeve, e cila t'i shërbej komunitetit artistik teatror dhe publikut ardashës, qeveria dhe Bashkia e Tiranës vendosën që godina e re e teatrit kombëtar të ndërtohet nga shteti si një investim publik. Për këto arsye, vëren Bashkia do t'i kërkojë qeverisë shqiptare që ta mbështesë financiarisht për realizimin e kësaj vepre ikonike për qytetin dhe vendin tonë. Bashkia zotohet se do ta ndërtojë teatrin e ri kombëtar në një kohë më të shkurtër kalendarike dhe në përmbushje të gjitha kërkesave teknike të shprehura nga komuniteti i artistëve në konsultimet e tyre publike. Këtu kemi përfunduar lajmet e drekës. Faleminderit dhe miru takofshëm.